Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit, zëriamerikës.com dhe në Facebook. Fillojmë me lajmet. Presidenti Amerikan Donald Trump përshëndetje të dielën si moment historik miratimin nga qeveria të përdorimit të plazmës konvaleshente, që ai tha se do të shpëtoj jetë të shumta pacientësh të prekur nga koronavirusi. Presidenti dhe sekretari i shëndetësisë Alex Azar thanë mbrëm gjatë një takimi me gazetarët se një muaj pas trajtimit me plazmë ka patur një rënje prej 35% të vdekshmërisë tek pacientët 9-80 vjeç që nuk kanë qenë në respirator dhe që kanë filluar trajtimin në fazat e hershme të infektimit. Plazma konvaleshente merret nga pacientë që kanë kaluar koronavirusin dhe është e pasur me antitrupa. Ajo është përdorur për të trajtuar 10 mijëra pacientë me COVID-19 në Shtetet e Bashkuara. Pak para konferencës së shtypit, Agjencia Amerikane e Ushqimit dhe Barnave njoftoi se kishte autorizuar, por teknikisht pa i dhënë miratim përfundimtar, përdorimin të plazmës që përmban antitrupa nga pacientë të shëruar. Trajtimi me plazmë është përdorur më parë pa probleme për sëmundje të tjera si Ebola dhe difteria, por shkencëtarët, përfshirë disa që punojnë për qeverinë amerikane, janë treguar më të kujdesshëm rreth përdorimit të saj për koronavirusin, duke thënë se rezultatet nuk janë përfundimtare dhe nuk ka prova që tregojnë se ajo funksionon kundër COVID-19. Në kushtet kur mund të duhen ende muaj që të gjendet një vaksinë për koronavirusin, kompanitë farmaceutike po punojnë intensivisht për një alternativë të dytë, terapinë me antitrupa që e luftojnë virusin më një herë, pa që nevoja të pritet përshtatja e sistemit imunitar për ta luajtur këtë rol. Ti hedhë një vështrim për parimeve që po bëhen në këtë fushë. Antitrupat janë proteina që prodhon organizmi kur kalon një infeksion. Ato ndihmojnë në eliminimin e virusit. Vaksinat funksionojnë duke bërë trupin të besojë se ka infeksion në mënyrë që të prodhojë antitrupa që të aktivizohen në rast të një virusi të vërtet. Por mund të duhet një ose dy muaj që të formohen antitrupat më efektiv përmes vaksinave. Terapitë eksperimentale e përshpejtojnë procesin përmes varianteve të përqendruara të ilaçeve që kanë funksionuar kundër koronavirusit tek kafshët në laborator. It can be given Mund të merret në një mënyrë të tillë që të përhapet me shpejtësi në të gjithë trupin dhe mund të jetë në gjendje të mbrojë nga infeksioni dhe ta parandalojë atë më një herë. Këto ilaçe besohet se mund të japin imunitet të shpejtë dhe të përkohshëm njerëzve me rrezikshmëri të lartë infeksioni, si punonjësit e shëndetit dhe ata që banojnë me dikë që ka COVID-19. Një instrument i tillë do të ishte një arritje jashtëzakonshme në luftën kundër virusit, thot Dr. Myron Cohen. Now you're in a situation in a meatpacking plant. Nëse ke një rast kur virusi është përhapur jashtë kontrollit në një fabrikë mishi apo azil, nëse kemi një ilaç që t'ia japim atyre që nuk janë prekur dhe që do të parandalonte me shumë shpejtësi përhapjen, do të ishte mrekullueshme. Rezultatet e disa studimeve të rëndësishme që po kryhen pritet të dalin në fillim të vjeshtës, por kompania Eli Lilly ka filluar ta prodhojë ilaçin me antitrupa që tani, me besimin se rezultati i studimeve do të jetë pozitiv. Kompania Regeneron Pharmaceuticals, që pati prodhuar një koktej ilaçesh me antitrupa kundër Ebolës, tani po bën provë me një kundër koronavirusit. Përvoja që patëm me ebolën më jep shpresë. Në atë rast, me një provë që kryen, patëm shenja të qarta për efikasitetin e disa antitrupave. Megjithëse mbeten ende pikpyetje për mbarvajtjen e terapive me antitrupa, Dr. Cohen është optimist. Ne duam ta kthejmë koronavirusin nga një virus të panjohur dhe jashtëzakonisht të frikshëm në diçka të trajtueshme dhe mendoj se nuk është e paarsyeshme që të shpresojmë se mund ta bëjmë një gjë të tillë në të ardhmen e afërt, thot ai. Në Shtetet e Bashkuara, republikanët përgatiten të fillojnë këtë javë kuvendin e tyre kombëtar me një seri ngjarjesh të drejtpërdrejta virtuale. Delegatët e partisë fillojnë punimet sonte në Charlotte të Karolinës së Veriut, ku pritet të emërojnë zyrtarisht presidentin Donald Trump si kandidatin e tyre për president për zgjedhjet e 3 nëntorit. Presidenti planifikon të flasë në të 4 netët e kuvendit të republikanëve dhe do ta mbajë fjalimin e pranimit të kandidaturës
në Washington. Përfaqësuesit e Partisë Republikane komentuan për kuvendin në emisionet politike të së dielës në rrjetet televizive amerikane. Delegatët e Partisë Republikane fillojnë takimin këtë javë në Charlotte të Karolinës së Veriut, ku pritet të emërojnë presidentin Donald Trump si kandidatin e tyre në garën kundër ishnën presidentit Joe Biden në zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Presidenti Trump, i cili po ndeshet me një ekonomi në vështirësi, protesta të vazhdueshme kundër padrejtësive sociale dhe rrethore dhe me kritika mbi përgjigjen e tij ndaj pandemisë së koronavirusit që ka shkaktuar vdekjen e më shumë se 176,000 amerikanëve, ndodhet pas demokratit Joe Biden në shumicën e sondazheve kombëtare. Të dielën, shefi i personelit të shtëpisë së bardhë Mark Meadows, megjithatë, vlerësoi etikën e punës së presidentit në përgatitjen e fushatës për një mandat të dytë. This president each and every day is not only well prepped, but does more than Presidenti çdo ditë jo vetëm që është përgatitur mirë, por bën më shumë se çdo president që un kam studiuar e lexuar, lidhur me përpjekjet për të quar përpara agjendat kritike për punëtorët amerikan. Critical agendas for the hardworking American people on Main Street. Ndërkohë sfiduesi i zotit Trump, demokrati Joe Biden, bëri histori javën e kaluar duke emëruar senatoren Kamala Harris si kandidate për nën presidente. Harris është gruaja e parë afrikano-amerikane dhe aziatiko-amerikane që merr këtë lloj emërimi. Dhe zëvendës menaxherja e ekipit elektoral, Kate Bedingfield, thot se zoti Biden është i përqendruar në përfshirjen e të gjithëve dhe premtimin për të shëruar vendin që po lufton me pandeminë e koronavirusit. Si president, Joe Biden do të jetë në gjendje të bashkojë njerëzit, të bëjë ndryshime domethënse, të ndihmojë njerëzit në nevojë dhe bizneset e vogla që po dëmtojnë familjet e shtresës punëtore. Rreth 336 nga më shumë se 2400 delegatët republikan do të jenë të pranishëm sot në Charlotte, ndërsa në ditët në vazhdim Partia Republikane do të zhvillojë të gjitha aktivitetet përmes platformave virtuale. Antarët e familjes së presidentit Trump do të mbajnë fjalime këtë javë, përfshirë zonjën e parë Melania Trump. Presidenti pritet të paraqitet çdo natë dhe të njëjtën ai do të pranojë zyrtarisht emrimin e partisë me një fjalim nga shtëpia e bardhë. Në Tiranë, Instituti i Studimeve Politike ka kryer një studim mbi krizën politike dhe jetën parlamentare të Shqipërisë. Drejtuesi i këtij instituti, Afrim Krasniqi, thotë se reforma zgjedhore nuk do të mbyllet as në shtator dhe gjithë vjeshta pritet kalojë me negociata pozit-opozit në kërkim të një kompromisi të ri politik. Sipas studimit të institutit, qytetarët vlerësojnë si parlamentin më të mirë ato të viteve 1992-96. Dhe se ata janë kundër deputetëve që vinë nga qarqet e biznesit dhe që imponohen nga listat e kryetarëve, njofton korrespondenti ynë në Tiranë, Iliriana Golli. Instituti i Studimeve Politike ka kryer një sondazh me qytetarët se çfarë mendojnë ata mbi politikën, mbi parlamentin dhe mbi deputetët. Ata pohojnë një zhgënjim të madh nga jeta politike dhe shumica e tyre kërkojnë ndryshim. Duan jo ndryshim emrash, por ndryshim të koncepteve si bëhet politika, në dobi dhe në përfaqësim të qytetarëve. Dhe ka një konsensus të gjerë të popullsisë më e të gjatë në Shqipëri kundër prurjeve të reja nga biznesi politik, kundër individëve të fortë, atyre që quhen elementëve të inkriminuar, kundër zgjedhjes listave të deputetëve nga kryetarët e partive politike dhe kundër mënyrës së bindjes së verbër të deputetëve ndaj leadershipit politik dhe ndaj formalizmit politik, ndaj një parlamenti formal që nuk kontrollon qeverinë dhe ndaj deputetëve trashëgimshëm të cilët kanë bërë headline negative gjatë viteve të fundit në Shqipëri. Shumica e qytetarëve shënojnë si parlamentin më të mirë atë të vitit 1992-96, si më të mirë në historinë e demokracisë shqiptare me politikan përfaqësues, kur politika ishte ende pasion qytetar, para se të bëjë interes financiar i grupeve të dyshimta që shfrytëzojnë frytet e pushtetit duke mbajtur qeverisjen të izoluar larg qytetarëve. Edhe studiuesit të tjerë të jetës politike pohojnë se ndryshimet e kushtetutës në fund korrikut ranë në kundërshtim me marrëveshjen e 5 qershorit PSPD. Profesor Roland Lami thotë se opozita jashtë parlamentare përfaqëson në fakt 700,000 votues, ndërsa e ashtu quajtura opozita brenda parlamentare nuk dihet se çfarë përfaqëson. Është paradoksi, por ajo çfarë është më paradoksale është që vendimet merren në parlament dhe nuk merren jashtë parlamentit, që do thotë pavarësisht se çfarë mund të bie dakord në kuptimin politik,
kur vjen momenti për të finalizuar këto marrëveshje, janë kartona që përcaktojnë fatin e marrëveshjeve në parlament. Dhe ajo që ne konsiderojmë si opozit fals, kur vjen momenti kartonit, kthehet në opozit reale. Po në fakt është, kjo është dhe kriza që ka sot sistemi politik në aspektin e përfaqësimit dhe vendimarrjes. Partitë shqiptare ende mbizotrojnë me militant partiak zërin e qytetarëve, duke siguruar mbijetesën e të njëjtave figura, të njëjtave sjellje politike dhe të njëjtave kriza, thot studiosi Krasniqi. Shqiptarëve u ofrohet për herë keqja më e vogël kur ata meritojnë të zgjedhin midis dy më të mirave, thot ai. Dhe nëse shohim liderit politik, ne jemi nga vendet e vetme ku të njëjtë lider politik vazhdojnë prej vitesh në Shqipëri. Nuk kanë arritur të ndryshojnë, askush nuk jep dorëheqje, askush nuk pa përgjegjësi, askush nuk thot më fal, dhe askush nuk thot që kontrata ime me qytetarët mori fund në këtë pikë të jetës. Për sa ku ky mentalitet komunist, ky mentalitet i njësimit karrierës me partinë dhe i njësimit partisë me shtetin, vazhdo, shanset për grupet liberale, për mendjet e qeta, për njerëzit e merites, sistemin e merites dhe për prurit e rejan politikë ngelen minimale dhe Shqipëria ndodhen në këto lloj pragu kritik. Ndërsa profesor Lami shton se kriza politike lidhet me faktin se opozita false zotron mandatet e votimit në parlament, në vjeshtë si pas ti nisë edhe një tjetër herë seri e kundërshtimeve dhe do tjetë e vështirë se si do gjendet gjuaj për bashkët. Maturantës ku intereson për të kënaqur pritshmëritë e faktorëve ndërkombëtar negocion me opozitën jashtë parlamentit dhe për të pasur një favorizim apo një mundësi më të madhe për të fituar zgjedhjet në zgjedhjet e ardhshme, që negocion me opozitën parlamentare. Pra në këtë kuptim loje dyfisht dhe nuk di çfarë formule magjike të gjesh për ta zgjidhur çështjen. Do kërkonte një presion më të fortë nga faktorët ndërkombëtar që të detyron dhe mazurancën që të mos i referoj numrave matematikorë që si thonë ju, po të i referoj numrave politikë që janë jashtë parlament. Por në valë po ndodhë kjo, përsa ko së po ndodhë, atëherë jemi thjesht në një gjungël ku më i forti vendos dhe përcakton regullat për lojen që e luan vetë ai. Studiosit besojnë se vjeshta pritet të jetë një periudhë negociatash për të përkthyer në akte nënligjore ndryshimet e bëra në kushtetutë dhe në kodin zgjedhor. Sipas tyre forcave politike u intereson që ky diskutim të zgjatet sa më shumë dhe kjo do të mbizotrojë të gjithë sesionin e ri parlamentar. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Kosovë, udhëheqësit e partive të koalicionit qeverisës u mblodhën sot për të diskutuar funksionimin e tij pas lëkundjeve të kohëve të fundit që pasuan rifillimin e bisedimeve me Serbinë të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Qeveria është përballur me kritika për shkak të mënyrës së udhëheqjes së bisedimeve. Kosova dhe Serbia pritet të takohen më 4 shtator në Shtëpinë e Bardhë dhe sipas analizëve kjo e gjen vendin pa unitet të brendshëm, gjë që sipas tyre rrezikon të dëmtojë seriozisht pozicionin e Kosovës në procesin e bisedimeve. Njofton korespondenti ynë në Prishtinë, Leonat Shehu. Udhëhecit e partive të koalicionit qeverisës në Kosovë mblodhën sot për të diskutuar çështjen e bisedimeve me Serbinë pas lëkundjeve të kohëve të fundit që pasuan rifillimin e këtij procesi të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Kryeministri Abdullah Hoti është përballur me kritika posaçërisht nga Alianca për Armërinë e Kosovës për shkak të mënyrës së udhëheqjes së bisedimeve dhe lënien anash të anëtarëve të saj në këtë proces, ndërsa theksi është vënë tek nevoja e shmangës së çdo procesi ku nuk janë të përfshira Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Abdullah Hoti bëri të ditur se do të informojë partnerët e koalicionit për zhvillimin e drejtashëm në procesin e bisedimeve dhe pritjet për takimin e 4 shtatorit në Shtëpinë e Bardhë. Analistët në Kosovë thonë ndërkat se ky proces se gjen vendin me mungesë të unitetit të brendshëm, gjë që rrezikon sipas tyre të dëmtojë seriozisht pozicionin e Kosovës në procesin e bisedimeve. Analisti Arton Demasaj thot për Zërin e Amerikës se faktori politik në Kosovë gjithmonë është përballur me mungesë të bashkëndimit në proceset e drejtashme të bisedimeve. Kështu që kjo po vret edhe tash, pra nuk kemi një dakordim, nuk kemi një organizim apo një koordinim si duhet edhe brenda koalicionit aktual qeveritar, se për këtë çështje të dialogut e leje më pas një koordinim më gjerë politik. Kështu që gjithmonë kur shkohet në dialog pa një koordinim të tillë brenda strukturave institucionale po brenda partive politike që qeverisin vendin, atë rreziku i madh është që na dialog Kosova gjithmonë me dalë humbur. Analisti Faton Abdullahu thotë se kryeministri Abdullahoti duhet të jetë më bashkëpunues në raport me partnerët që e përbëjnë qeverinë dhe t'i trajtojë të barabartë. Pavarësisht se jemi në një situatë në prag të dialogut, ende atyre nuk po ju shkon për dorë që të bëhen unik dhe kjo është brengose sepse
për aq sa ne nuk jemi unik si qeveri, po edhe qeveri në raport me opozitën, për aq do të dëmtohemi në raport me Serbinë, përkrahasisht në raport me atë çfarë do duhet ne të përfitonim nga kjo, e ne do duhet të përfitonim më në fund diçka që do të jetë përfundimtare e që do duhet të ishte njohja reciproke. Analistët thonë se mungesa bashkëndimit ndërmjet partnerëve të koalicionit para takimit në Washington mund të çojë drejt një marrëveshje jo të mirë për Kosovën. Ne duhet ta pranojmë idenë se sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Washingtoni zyrtar dhe konkretisht administrata Trump janë duke u munduar të na ndihmojnë. Çdo paragjykim që e kishim në të kaluarën e afërt se atje po ka thika mbi hartë e të tjera paragjykime janë përjashtuese dhe të dëmshme për ne. Por nëse sot nuk e themi këtë dhe është mirë që nuk kemi parime apo mendësi të tillë, nuk do duhet të ishim të përqarë. Këtu është dështimin, sepse si ta kemë edhe mundit me umbajt, dhe mundit më arrit, nështë diçka ose edhe mas më arrit, po fakti që ne nuk kemi një koordinim si duhet, edhe nuk kemi një platformë qartë, edhe nuk e dim se çka po kërkojmë nga ky dialog, atëherë Kosova mundit me dalë e humbur. E nëse Kosova del e humbur nga një proces i tillë dialogus, ose thjesht e humb mundësin që me pas një marrëveshje të mirë për vendin, atëherë kjo mund konsiderohet si dështim. Kosova dhe Serbia pritet të takohen më 4 shtator në shtëpinë e bardhë. Bisedimi këto që pritet të lehtësohen nga këshilltari për siguri kombëtare Robert O'Brien dhe i dërguari i presidentit Trump për bisedimet Kosovë-Serbia ambasadori Richard Grenell. Takimi në shtëpinë e bardhë do të mbahet disa ditë para takimit të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian në Bruksel më 7 shtator për të vazhduar bisedimet e rifilluara më 16 korrik. Koalicioni i qeverisë në Kosovë, i cili u miratua në parlament më 3 qershor, vlerësohet i brisht për shkak të votave të pakta dhe situata në vend ka bërë që të hapen diskutimet për mundësinë e zgjerimit të tij, gjë që do të siguronte një konsensus më të gjerë edhe përballë bisedimeve. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë. Shumica e departamenteve të policisë amerikane nuk e kanë kriterin që oficerët duhet kenë diplomë universitare. Për vdekje të rishtazi të afrikano-amerikanëve, ndërsa mbashin nga policia, kanë risjellë vëmendjen tek trajnimi dhe arsimimi i policisë. Patrice Malone ka qenë punonjëse policie prej 2 vitesh. Ajo mendon se vajtja në kolegj, ku diplomua për drejtësinë penale, e bën atë një punonjëse më të mirë policie. So dealing with people on a regular basis. Pasi u mora rregullisht me njerëzit në kolegj, kur dola isha në gjendje të merresha me komunitetin. Kolegji më dha atë aspekt dhe më dha kurajo dhe gjithçka që duhej, si dhe durim, shumë durim për të dalë në terren dhe për të folur me njerëzit, për të bërë bashkë me njerëzit dhe për të folur në publik gjithashtu. Vdekjet e disa burrave dhe grave afrikano-amerikane ndërsa ishin të ndaluar nga policia ka përqendruar vëmendjen në Shtetet e Bashkuara tek trajnimet që bëjnë policët. Për sa i përket arsimit, një studim i vitit 2017 zbuloi se shumica agjensive amerikane të zbatimit të ligjit, më shumë se 80%, kërkojnë vetëm një diplomë të shkollës së mesme. Një studim i vitit 2010, botuar në revistën Police Quarterly, konstatoi se oficerët e policisë të arsimuar në kolegj kanë 40% më pak të ngjarë të ushtrojnë forcë gjatë detyrës. But I would venture to say somewhere in the high 90%. Do të thoja se mbi 90% e oficerëve tan vijnë këtu me një diplomë universitare. E prori oficeres Malone është edhe profesor në kolegj, krahas të qenit shef policie. College teaches you how to be a critical thinker. Kolegji të mëson se si të mendosh në mënyrë kritike. Një pjesë e madhe e përvojës së kolegjit është që të shqyrtojnë gjërat dhe të mendojnë për te gjërave që duken. I ekspozon dhe ideve të ndryshme. Dhe si që dini, një nga gjërat që dëgjohet gjatë gjithë kohës është nëse ka paragjykim në zbatimin e ligjit. E po është qesharake të mendosh që gjithë këtu nuk kanë asnjë lloj paragjykimi. Por ajo që është thelbësore është të kuptoni se cilat janë ato dhe i menaxhoni ato vetë. Unë mendoj se kolegji dhe ekspozimi që ofron ju ndihmon vërtet në këtë drejtim. Shefi i policisë FAR beson se të gjithë oficerët e policisë amerikane duhet të kenë një diplomë kolegji, por fondet dhe burimet e tjera mund të bëhen pengesë. Pay structures, what agencies... Struktura e pagave, ajo çfarë mund të paguajnë agjencitë për të sjellë atë nivel profesionistësh në të gjithë vendin, ndryshon jashtëzakonisht shumë. Më rastisi të punoj në një komunitet me të ardhurat të larta, që kërkon vërtet arsim të një cilësie të lartë për stafin ton. Nuk dua të ul departamentet diku tjetër, por ato mund të mos kenë të njëjtat burime, dhe mendoj se nëse vendosej me detyrim, do të krijonte vërtet vështirësi.
Duket se arsimi universitar nuk do të kishtë ndryshuar rezultatin për George Floyd nga Minnesota, që vdiq pasi një oficer policie i vuri gjurin biqaf për gati 8 minuta. Tre nga 4 oficerët e akuzuar në lidhje me vdekjen e Floydit u njoftua se ishin diplomuar në kolegj. Në vazhdën e protestave televizijës Black Lives Matter, që shpërthyen pas vdekjes së zotit Floyd, oficerja Malone ka vëritur një ndryshim tek disa njerëz me të cilët ajo merret gjatë punës. I mean it's changed a little bit. Dua të them që ka ndryshuar disi, kam vëritur se komuniteti mund të jetë pak më i distancuar. Por siç thash, thjesht dilni, bëni të njëjtën gjë që bënit më parë. Thjesht siguroni komunitetin se jeni atje për ta, se jeni atje për sigurinë e tyre. Dhe kjo është se si rifitoni besimin e tyre, duke dalë çdo ditë. Shkencëtarët në Shtetet e Bashkuara thonë se kanë arritur të analizojnë si kur më parë shtresat akullnajore të Antarktidës, fal të dhënave të mbledhura gjatë 25 vjetëve nga satelitët. Në sajt e një fondi të NASA-s, shkencëtarët arrinë në përfundim se që nga viti 1994, shtresat akullnajore kanë humbur nga shkrirja një sasi ujë prej afro 4000 gigatonësh, me të cilin do të mund të mbushej kanioni i madh amerikan. Ndryshimet klimatike po rezultojnë në ngrohje më të shpejt të Antarktidës dhe Arktikut, por në këto zona mbledhja të dhënave nuk është e lehtë. So usually if you're trying to look at changes in Zakonisht kur ndjek ndryshimet në oqeane shkon me anije dhe analizon, por në Antarktid pasi oqeanet janë në shtresa të mëdha akulli, duhet të përdorim të dhënat satelitore. Një ekip shkencori udhëhequr nga studiues të Institutit të Oqeanografisë në Universitetin e Kalifornisë në San Diego ka analizuar të dhënat nga satelitët për të ndjekur ndryshimet në shtresat akullnajore të Antarktidës gjatë 25 vjetëve të fundit. So for the last 25 years we've had a great Në 25 vitet e fundit kemi mbledhur të dhëna shumë të mira nga satelitët e Agjencisë Evropiane të Hapësirës që na ndihmojnë të masim trashësinë e akullit në Antarktidë. I mlodhëm gjithë këto të dhëna për të analizuar ritmet e shkrirjes së akullit. Një ndër burimet e të dhënave është sateliti i Agjencisë Evropiane të Hapësirës CryoSat 2 që u lëshua në 2010-ën. So what they have is a ping of a radar ping Radari lëshon një rrezet fort energjie, rrezja lëshohet nga sateliti që lëviz rreth 400 milje nga toka, godet akullin dhe kthehet përsëri. Ne masim kohën që i duhet sinjalit të godas akullin dhe të kthehet në satelit. Sa më shumë kohë që duhet, aq më poshtë ka rënë shtresa e akullit. Nëse koha është më e shkurtër, akulli është ngritur më lart mbi sipërfaqe. Analiza e të dhënave të 25 vjetëve të fundit zbuloi variacione të shumta në shtresën e akullit, por në total kishte humbje. Kryesuesi i studimit thotë se rezultatet e tyre ofrojnë një pamje të përgjithshme të ndërveprimit mes shtresave akullnajore dhe oqeanit. Ai beson se ky studim do të përdoret për të parashikuar ngritjen e niveleve të detave, pasi shkrirja akullnajave do të sjellë sasi të mëdha uji në oqeane. So our 25-year record kind of shows that there's been a small amount of mass. Analiza e të dhënave të grumbulluara gjatë 25 viteve të fundit tregon se ka pasur humbje të vogël në fillim, një humbje më të madhe në periudhën 2000 deri në 2010, më pas ritmet e shkrirjes u zvogëluan përsëri. Nëse analizon vetëm vitet 2000 deri në 2010, e egzageron humbjen e shtresave, por nëse analizon të dhënat e 25 viteve, del me një përllogaritje më të saktë të situatës. Ekspeditat në Antarktid janë të kufizuara në periudha vjetore, po ashtu këtë vit shumë projekte janë anuluar nga pandemia. Satelitët lejojnë monitorimin e situatës gjatë gjithë vitit. Studimi u botua në revistën Nature Geoscience. Shkencëtarët francezë po monitorojnë gjurmët e COVID-19 në ujrat e zeza të Parisit me shpresën se do të mund të gjurmojnë evolucionin e përhapjes së virusit. Mostrat e marra nga sistemi ujrave të zeza flasin për një rikthim të koronavirusit që ishte zhdukur pas vendosjes së masave kufizuese në Francë. Në një impiant në periferi të qytetit, ujrat e zeza të rreth 350.000 banorve në lindje të Parisit pastrohen. Punonjësit e këtij impianti rregullisht marrin mosa nga ujrat e zeza dhe më pas i dërgojnë për analiza të ulësishme në një laborator të qytetit.
Pas shpërthimit të koronavirusit në Francë, kompania që merret me shpërndarjen e ujit në Paris filloi të monitoronte ujin në zona të ndryshme për të parë nëse ka gjurm të COVID-19. Une fois qu'on a extrait l'ensemble des génomes, pasi të nxjerrim gjenomin e të gjithë mikroorganizmave që janë në këtë kampion, do të shikojmë posaçërisht për gjurm të COVID-19. SARS-CoV-2 dans les échantillons dans l'échantillon qu'on a traité. Mosat e marra kohët e fundit nga sistemi i urave të zeza në Paris tregojnë se gjurmët e COVID-19 që ishin zhdukur nga urat e zeza kur Franca vendosi masat e forta kufizuese, tani po rikthehen, thot një shkencëtar që po studion mostrat. Laurent Molin, i cili drejton laboratorin hulumtues të sistemit ujor të Parisit, paralajmëroi se gjetjet më vete nuk nënkuptojnë një ringjallje të virusit në popullat. Por, a i tha se provat që ekipi i ti ka mbledhur nga sistemi i kanalizimeve ofrojnë të dhëna për modelet që janë duke u përdorur për të analizuar përparimin e virusit. Që nga fundi qershorit në disa zona që në të kaluarën kanë rezultuar negative, ne kemi parë një rikthim të gjurmëve të koronavirusit. Në mosat e urave të zeza kemi diktuar gjenome të koronavirusit, të cilat mund të jenë lëshuar nga njerëzit edhe nëse ata nuk janë të sëmurë. Pra kjo në vetvete nuk është një tregues i saktë i nivelit të infektimit të popullatës nga sëmundja. Ky është një tregues shtesë për autoritetet shëndetësore që vëzhgojnë numrin e personave të shtruar në spitale, numrin e thirrjeve për shërbime shëndetësore urgjente dhe numrin e testeve pozitive të koronavirusit në laboratorët mjekësor. Pra kjo u ofron atyre një tregues tjetër, nivelin e përqendrimit të virusit në urat e zeza. Pra ata ky është një parametër shtesë. Zyrtarët francezë këtë javë përshpejtuan planet për ta bërë të detyrueshme përdorimin e maskave në hapësirat publike të mbyllura, pasi pati një seri shpërthimesh të lokalizuara të koronavirusit, që deri më sot ka shkaktuar vdekjen e mbi 30.000 njerëzve në Francë. Në mbyllje lajmit, presidenti amerikan Donald Trump përshëndeti të dielën si moment historik miratimin nga qeveria të përdorimit të plazmës konvaleshente, që ai tha se do të shpëtojë jetë të shumta pacientësh të prekur nga koronavirusi. Presidenti dhe sekretari i shëndetësisë Alex Azar thanë mbrëm gjatë një takimi me gazetarët se një muaj pas trajtimit me plazmë ka patur një rënje prej 35% të vdekshmërisë tek pacientët 90 vjeç. Që nuk kanë qenë në respirator dhe që e kanë filluar trajtimin në fazat e hershme të infektimit. Plazma konvaleshente merret nga pacientë që e kanë kaluar koronavirusin dhe është e pasur me antitrupa. Ajo është përdorur për të trajtuar 10 mijëra pacientë me COVID-19 në Shtetet e Bashkuara. Pak para konferencës së shtypit, Agjencia Amerikane e Ushqimit dhe Barnave njoftoi se kishte autorizuar, por teknikisht pa i dhënë miratim përfundimtar përdorimit të plazmës që përmban antitrupa nga pacientë të shëruar. Trajtimi me plazmë është përdorur më parë pa probleme për sëmundje të tjera si Ebola dhe difteria, por shkencëtarët përfshirë disa që punojnë për qeverinë, janë treguar më të kujdesshëm rreth përdorimit të saj për koronavirusin, duke thënë se rezultatet nuk janë përfundimtare dhe nuk ka prova që tregojnë se ajo funksionon kundër COVID-19-s. E përfundojmë këtu ditarin për sonde, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit, zëriamerikës.com dhe në Facebook. Mirupafshim.